konfirmon darjen, Beatrix bën veprimin e papritur ndaj Donaldit. Lajmet e ditës së sotme janë rrotulluar të gjitha rreth dyshes Donald Trixa. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Çka ishte e pritshme pas festës së dieshme të Big Brother VIP, ku dyshja nuk arriti as të komunikonin me njëri tjetrin. Ndërkohë, Donaldi nuk ka reaguar në lidhje me statusin që marrëdhënia e tyre ka që në mëngjesin e sotëm, që po komentohet. Pas mbështetjes së të ëmës dhe vëllait, Beatrix ka vendosur të largoj Donaldin dhe Romeo nga Instagrami. Në gjuhën e teknologjisë, kjo përkthehet si një vendim final ndarje. Megjithatë, duket se drama do të vazhdojë gjatë, edhe do të komentohet shumë në rrjetet sociale.